Këtë jemi nisur edhe nga praktika, sepse ekziston një protokoll i bashkëpunimit mes prokurive speciale për krime lufte të Kroacisë, të Bosnës dhe Hercegovinës dhe të Serbisë, dhe deri diku ky bashkëpunim ka pas sukses, ndoshta jo për përgjegjës kryesor me grada të larta që kanë qenë, mirë po për kryerësit e drejt për drejt krimeve ka funksionu. Si shembull e marrim vitin 2021 ku nga 6 akt akuza për krime lufte të kryera në Bosnë dhe Hercegovinë, në Serbi, 5 prej tyre kanë ardhur nga Bosnë dhe Hercegovina. Pra prokuria Bosnës dhe Hercegovinës i ka hetu, i ka mbledh provat, e me qenë se të dyshuarit, respektivisht po të akuzuarit, pastaj janë qytetarë të Serbisë, atëherë i ka dorëzu ato akt akuza Serbisë dhe kanë fillu procesin gjyqësor në Serbi. Kjo ndoshta do të jepte një kvalitet të ri po të nënshkruaj një marrëveshje të tillë. Na jem të vedishëm që nuk do të kishte vullnet politik që të ndiqnin ata përgjegjës kryesor, po megjithatë mund të vihej deri te disa të kryesh të krimeve të luftës që tani ma janë në Serbi dhe janë plotësisht të mbrojtur nga procedimi para gjykateve. Kjo ka qenë. Ndërsa, me qenë se e përmendë edhe Institutin për hetimin e krimeve të kryera gjatë luftës, ky është titulli në draft ligj, nuk do të duhej në fakt të përziheshin kompetencat e prokurisë dhe të këtij instituti. Instituti do duhej të mbledhte pra provat për një rekord historik në të ardhmen për të publikuar raporte kështu më radhë. Sigurisht, po të vite dhanat mbi kryrës të krimeve, pra të ketë evidenca, atëherë ato duhet i dorëzoj prokurisë. Mirë po, instituti nuk duhet shifet si një mbi vendosje, mbi prokurinë specialet Republikës Kosovës, nuk do duhej ta kryen të punën e prokurisë. Në të kalumen e përmendë edhe ju, ka pas një institut i cili ka funksionu për një 5 vite, mirë, po nuk është që ka dhenë shumë themi rezultate, po shpresoj që me qenë se tani instituti po krijohet me ligjë, do të ketë mandat matë fuqishëm edhe do të përkrahet edhe me resurse, qofë materiale, resurse njërzore, njërë që të mbrej të dokumentoj sa ma shumë krimit e kryera gjatë luftë. Zoni Blaka, sa kemi kapacitete si gjyqësor, si prokurori, për të ndjekur dhe përgjykuar këto raste? Duke ditur pra që si që ju e përmendet pra bëhet fjalë për strukturat e organizuara, zinxhir komandues dhe jo vetëm pra edhe paramilitarë cilët kanë kryer krime lufte në Republikën e Kosovës, edhe ato mund